Mirëmbrëmani. Në takime me panën numër 14. Jam bërë 2 javë. Është e pabesueshme se sa shpejt kalon koha, edhe pse ditët besoj se cilit nga nene janë duke shumë të gjata. Rituali i zakonshëm, nëse më dëgjoni pastër, qartë, bukur, pa gabime, ma bëni me dorë. Edhe era është aty. Kështojmë avash avash. Mirë. Ju si jeni? Mirë. Ti je shumë e entuziazmuara. Unë që në ushën tim, kur bëj takime me panën, e qoj bashkë me dorën, një katë më poshtë, sepse a i le nëse ka matë vërdal, apo nëse vjen dhe një makinë, ose ka lonë dhe një eri, apo ndikush e gjithë për një. Dhe nuk është që nuk si vogël si joti. Është që kaqë është, dhe mësën jam duke e mbajtë të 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 Katja, shumë mirë. Jo, është Era... Katja që nushja ima. Era, falinderit shumë që erdhe, bashkë me Katjan. Kam përshtypjen këtë ditë një nga takimet me panën më të veçantë për shkak të prezencës e Katjas dhe të tënde. Një kohësisht, Katja bën më të veçantë se kam përshtypjen se çdo takim tjetër që të kemi. Falinderit shumë që u bashkove. Edhe që gjithë e kohën të jesh bashkë me ne dhe të ndash eksperiencën, pasionet, dëshirat dhe gjithçka tjetër këtu me këdo që na dëgjon. Era, unë dhe ju tregoj të gjithëve se si njihemi ne të dyja. Ne në fakt unë dhe Era kjo është hera parë, ashtu si me Brunilden që bëjmë një thirrje, edhe që praktikisht edhe dëgjohemi përveç se jemi shkruajtur. Era tregoj një do të gjej fjalën e duhur. Në, duke parë takimet me panën, më shkruajti dhe përveç se kishte pëlqyer shumë polcit para prakt, sidomos Dorin dhe Kozetën, se kam përshtypjen ka dhe një gjatëmëri qoftë në mosh, po edhe në profesion, dhe në të njëjtën kohë tregoj guxim. Kjo ishte fjala ideale. Guxim për të hedhur dhe për të mos patur frikë për të qenë këtu prezent, edhe unë vlerësoj shumë guximin të njerëzit era, edhe dëshirën për të marrë atë që do, me çdo kusht, përsa kohë kjo nuk dëmton askënd. Përkundrazi, unë jam shumë nderuar që të kam ty sot dhe do të ta lë ty fjalën tani të na tregosh kush është Era, çfarë ka studiuar, çfarë bën Era në jetën e saj dhe gjithçka tjetër. Atëherë, si fillim shumë faleminderit, por unë ty të njoh përpara se të, domethënë nuk të njoh vetëm nga kjo video. Do ta lija surprizë, nuk ta kam thënë. Jo, s'ka të thonë. Ne të bashkë. Do të thënë, unë ty të kam takuar një herë, kur kemi qënë të palati kongreseve, ka qënë në panajiri imobiljeve, dhe aty jam njoftë për e parë me punën tënde. Oke. Okay. Me panën. Jemi takuar të bashkë, jemi takuar me njëra tjetërën? Unë, jo, nuk jemi takuar bashkë, okay. Unë të kam parë. Mirë se, do të thënë, mos, se kam kështu humbje, jo. Pasere, po, jo, nuk e di, bëhet fjalë për ca vite përpara. Po besoj që ka ca vite, do të ketë një. Po, besoj diku aty. Dhe aty e kam parë panën për herë të parë, duke u endur kështu, duke qenë se unë e kam shumë qef interior designit. Po shkova te panajiri dhe aty pashë edhe mobiljet druri, që jam shumë e fiksuar, sidomos me atë ngjyrën. Edhe atë këndin e vogël që kishit organizuar ju aty, do më thënë, dhe kështu jam njoftur me panën, dhe unë të njoft që atëherë, ty praktikisht, punën të ndët faktën. Jo, shumë mirë, punën. Kjo është, nëse ti një punën e dikujt fillon edhe mëson edhe për individin. Pra dhe unë duat shumë që ti nga të regosh pak më shumë për vetën të ndë, dhe pas të flasëm dhe për punën të ndë. Mirë brëma dhe një reda, se për në ndjek. Kemi të ndjekës këto, që kanë qenë edhe të takimet me panën edhe në ndjekë. Më bëhet shumë qefi. Unë jam 25 vjeç, jam shumë e re, do më thënë, për ta shuajtur pak vetën biznesmene. Kam shumë qef, do më thënë, të arri një ditë, por aty po synojmë. Unë kam punuar për rreth 3 vite, 2 vite gjysëm, në si menaxher e projekti në një kompani marketingu në LokalWeb. Deri sa në 10 orë, besoj të ka qenë diku mbas tërmetit, që e lash punën për të dedikuar full time anurit. Po qëfar ke studuar, Era?
Unë kam mbaruar edhe pjesën e studimeve, kam pak të suditshme, kam bërë 18, do të thënë, sa fillon që mbaron gjimnazi, kam bërë 1 vit inxhinieri mjedisi, e lash, dhe pastaj, mbas 1 viti, fillova prapë anglishtën. Fillova një Okay. vit tjetër. Do të thënë, unë praktikisht punën e kam nisur që 18 vjeç. Na flit, Mbaron, na tregua. po, e kam nisur shumë herët, mendoj unë. Jo, unë kam nisur 14, nuk mendoj se ka 14. herët. 14. 14. Po, shumë Nuk bukur. mendoj se ka herët. Është madje shumë mirë. Po na Po. tregua. Dhe duke qenë se nuk më ngjiti dhe nuk bëja për inxhinierin e mjedisit, patjetësisht, më duhet të përdoja vetëm për të jetuar në Tiranë. Kështu që puna ime e parë ka qenë në call center, aty gjeta, domethënë si punë shumë të shpejtë, pa eksperiencë, pa asnjë lloj eksperiencë punët më përparshme, janë vendet shyshyr që ekzistojnë dhe që marrin njerëz të pashkolluar në, domethënë edhe të shkolluar, po për rastin tim pashkolluar në punë. Dhe fillova më një herë aty si punë e parë. E lash call centerin, fillova shkollën anglishtën, ndërkohë e gjeta veten me një punë tjetër në marketing. Ku aty pastaj më pëlqeu jashtë më se marketingu, se kishte shumë pjesë të gjërave që unë dija ti bëja dhe që më pëlqenin, më tërhoqën jashtë më se. Mbas asaj vazhdova shkollën, i kam për të dyja në mënyrë paralele. Dhe pra i gjitha veten tek puna, ish puna ime, do më thënë si menager e projekti. Pavarësisht se në fillim e kam filluar si merresha me Google AdWords, me fushatat online, dhe pastaj me kalimin e kohës arrita do që të bëhesha dhe menager e projekti. Madje për disa muaj, unë më zhdo në mundësia që edhe t'ja pëmësim për Google AdWords-in. Do më thënë, e kam... kjo Është ishte nga... telefoni im. dhe, do më thëmë, kam bërë edhe këtë pjesën e mësim dënjës, që e kam shumë, shumë qef. Pak të më da mundësia për a shko sa... Për pak muaj, do më thëmë, për një muaj, më duke të e bra një muaj e gjys. Dhe këto janë eksperiencat e mija të punës. Po, Për vetë, atë më kjo shi një... shuaj side hustles. Na i trego këta. Atëherë, montazhi. Po. Kam punuar në montazh, fotografi, kam bërë pak, shumë pak dizajn me aq sa më jepet mua, dhe më sënë duke qënë se di pak Photoshop edhe ilustrator, por që në fund të ditës, ja kam arritur që të marë punën, dhe më sënë edhe unë jam tipi që them që po e bëj, po, dhe më sënë, mirë se e bëj, unë nuk ka probleme dhe mësoj rrugës pastaj edhe si ta bëj. Qëse nuk di ta bëj 100% mirë Kam siç dua. përshtypjen se kjo është gjë shumë e mirë te njëri, të më thotë jo dhe të provoj dhe të tentoj gjithmonë. Po, edhe unë kështu besoj. Të paktën me këtë ide jam rritur, me këtë frym jam rritur. Dhe më ka hyrë në punë, më ka ndihmuar se tani jam aty ku unë dua të jem. Që praktikisht kam Tanuri. anurin, po. Tani Tani kam na anurin. tregon pak si lindi Anuri, kur lindi Anuri, edhe pse ka këtë emër ka ishte veçantë. Po, atëherë, Anuri ka qenë një zjatim i pasionit tim për fotografinë. Unë e kam nisur në fillim me një faqe shumë të thjeshtë për të bërë fotografi për fëmijë, për bebat, për sa lindur. Madje ekziston akoma ajo faqe Anur Foto. E nisa në këtë mënyrë, unë praktikisht kam provuar shumë përpara se të krijoja Anur Handmade-in. Kam provuar me qëndisjen, me shumë gjëra, dhe fotografia, duke qenë se më pëlqen shumë edhe më jepet, tash okay, do ta provoj edhe pjesën e fotografisë. Ama pa faqen e internetit, dhe aty më kanë gjetur emri. Anuri është, unë doja të ishte diçka kuptim plot për mua, dhe është në arabisht që do të thotë dritë. Praktikisht, Anur është një sure në Kur'an, që flet për familjen dhe duke kërkuar për emra që doja Po. si të veçantë, si kuptim plot për mua, se është një gjë që
do më ndjek, do më thënë, gjithë jetën, më rezonoi direkt emri Anur, edhe nuk e mendova dy herë kur e gjeta këtë emër. Kur e Ky është krijoi? Në çfarë momenti, në çfarë viti i bie praktikisht? Atëherë faqa e parë me fotografi ka qenë para 2-3 vitesh. Praktikisht, ndërsa Anur Handmade para një viti e pak ka qenë. Ok, do të thënë ka Në një vit e janar ka pak. bërë një vit. Po, dhe pastaj fillove nga dhjetori e tutje, praktikisht të ishe në dispozicion të plotë të punës tënde. Tani po, që nga dhjetori, do më thë Tani unë një... do bide edhe ca pyetje ekonomike, jo në terma ekonomik, po për të kuptuar, se kjo shumë e rëndësishme për si përmarje start-up të reja, për të kuptuar edhe tjere, dhe më në që faza shkallon si përmarja. Është në gjendje si përmarja jote të siguroj të ardhurat të mjaftushme për të qenë ekzistente, të përthën një rrogë që ti mund të jetosh mirë, apo akoma nuk është në këtë fazë? Unë mendoj që në fazën ku unë jam është shumë e vogël. Do më thënë, është shumë si përmarje re për mua, por gjëja më kuptim plot që m'jep mua përveç anës ekonomike, është pjesa e asaj që unë po investoj në diçka që unë e dua dhe do ta vazhdoj edhe për më vonë. Pra, të duhet Pavarësisht të pjesës prezente. ekonomike, Pra, në duhet fillim durim apo jo? duhet shumë durim, po. Dhe për mua sidomos ka qenë shumë e vështirë edhe lënia e punës, se normalisht është një rrogë. Dhe të marrësh guximin atë gjën stabël për një gjë që është jo stabël, do të thënë që ti një muaj mund të jesh mirë, një muaj mund të jesh shumë mirë, pastaj një muaj je akoma nuk ishte muaj përpara, 2 muaj përpara. Kupton? Do goxha menaxhim të mirë, domethënë, kjo është e gjitha, besoj se është çështje menaxhimi dhe sakrifice. Për të ndjekur ëndrat, duhet të bësh pak sakrificë në fillim, se mendoj se thjesht më vonë ja del mban. Po, kërkojmë kohën e tyre, jam plotësisht dakord, po duaj që të njëjtën gjë që praktikisht kemi kaluar ne sipërmarrësit pak më të rritur se ty. Është shumë interesant të tregosh kur është në gjenezë dhe në fazët e para për të kuptuar që qëndrueshmëria edhe durimi dhe pasioni janë ato që e vazhdojnë. Dhe duke të pyetur në këtë kuadër, ke qenë pjesë ndonjë akseleratori apo të ndonjë organizate siç kishim dje Women Founders Albania apo të ndonjë programi për rritjen e sipërmarrjeve dhe startupeve? Jo, unë nuk kam marrë pjesë në për këto gjërat, se si që tash unë kam qënë full time në punë, mua më së shumë ti, do më thënë, të pakten me këshkila dhe me shumë gjërat e tjera më kanë ndihmuar kolegët e punës edhe ishte e tja ime, Shumë. deri sa kam arritur, do më thënë, këtu ku jam, po është një gjë që do, si që më the në fillim që do guximet dhe të të shkruaj ty, edhe ajo pjesa, unë jam pak tip introvertiv, Jo, edhe mba nuk dukesh, nuk e se di ku ku e zbo. shumë këtë jetë, nuk dukesh. Po jam, edhe kjo gjëja do pak më, do më shumë pun nga ana ime e karakterit, do më Po thënduhet kam që përshtypjen po si punoj. përmarrja në vetvete do të ndihmoj që këtë pjesë ta kalosh. Unë di që ti ke një marrëdhënie, krijon një marrëdhënie shumë të veçantë me klientët e tu dhe duhet na flasësh pak për atë që synon të krijosh me klientët. Unë jam habitur si me veten edhe me atë që ka më ka sjell Anuri, sepse unë nuk e prisja kur që të krijoja nga klientë shoqe, vajza që më ndihmojnë, po ta shikoj faqen time, unë e kam shumë me ngjyra të qelta, se është një pjesë që do shumë, jo vetëm krijimtari, po do dhe si ta them, pjesën e guximit të pusësh më shumë ngjyra, se un jam jo perfeksioniste, po dua shumë që atë pjesë në Instagrami, gjërat të më pëlqejnë dhe vet. Un nuk kam shumë guxim që të vë ngjyra të forta. Kështu që shumë vajza më kanë ndihmuar duke kur më kërkojnë për shembull gjëra që më thonë okay, të personalizuara, po mund të më gjesh një copë me një ngjyrë shumë të fortë, për shembull një portokalli, dhe unë them, wow, okay, të paktën nëse nuk e marr vetë guximin për të sjell një produkt të Është ri, ndikuar. të guximshëm për mua, më kanë ndihmuar këto vajza, do të thonë, që pastaj për mua janë bërë shoqe,
dhe që realisht të tregojnë shumë support kundrejt meja. Do më Kjo se në dhe shumë kjo e mirë. pjesa më pëlqen. Pastaj është edhe një gjë tjetër që unë tani momentalisht po përdor post, po në përgjithësi i bëj por do të thënë porositi dërgoj vetë dhe edhe te kjo pjesa më pëlqen se e shikoj personin që e ka bler, shikoj atë pjesën që mundësisht edhe i them hap pak pakun se dua të shikoj reagimin. Se nga kjo bëhem, domethënë. Po, përmes emocioneve që të transmetojnë momentin që marrin produktin. Fakt, kjo është gjë shumë e bukur, momentin që klienti ngelet e kënaqur. Tani un kam një pyetje kështu ngacmuese, le të themi. Bëje. Ma thuaj të vërtetën, sa veta të kanë përkrahur kur ke vendosur të lësh punën, edhe sa veta të kanë thënë era mos çfarë po bën? Mua më ka përkrahur për të lëmë punën vetëm i fejuari im. Të gjithë E, mos e të lëshoj. Jo. Ndërsa familjarët sigurisht që e kanë shumë të vështirë që te pjesa e lënjes punës të përkrahin, se ato duan atë pjesën e sigurisë dhe thonë që okay, shikoj se kësaj gjës nuk i dihet. Mendoje për nesër, mendoj për pas nesër, shiko se është jeta e gjatë, do bësh në familje, etj, etj. Dhe puna gjithsesi aty është një rrobë, nuk është pamje. Dhe kjo pjesa e lënjes punës, do më thënë jo, është shumë e vështirë, do sikur edhe se vetes jam mbush mendjen, por do shumë punë që ti mbushësh mendjen te familjarëve. Po se në fakt kjo ka të bëjë me konceptin se si jemi rritur si shoqërinë, se në vendet të tjera individi përgjigjet dhe merr vendime për veten e tij. Dhe maksimumi që të tjerët mund të bëjnë ose ta mbështesin ose të mos ndërhyjnë. Edhe kam përshtypjen, unë do të bëj një pyetje tjetër, pse i hyre inxhinierisë mjedisit? Se dua të di disa detaje, Po, sepse dua të them edhe diçka në parentesë. Të gjithë njerëzit që kemi patur të ftuar me përjashtime shumë të veçanta kanë studiuar një gjë specifike për hatër të dikujt tjetër dhe ndërkohë bëjnë një gjë komplet tjetër. Edhe unë mendoj që është esenciale që ti kthehemi asaj që njerëzit nuk duhen shtyrë për të bërë gjëra që s'duan. e lidhet shumë bukur. Unë e kam jam futur inxhinierisë mjedisi për hatër të babit. Un kam një motër 5 vite më të madhe që kam mbaruar inxhinieri informatike. Por fati i keq i babit ishte që mua nuk më jepej për matematikë edhe për shkencat eksakte. Kurse motrës madhe po. Me atë i cilë, do me Dhe ai eci me idenë që unë do bësha si ajo. Përveç fakti që inxhinieria është një degë që të jep shumë pavarësi, do më thënë ti nuk je, shkenca shoqërore thonë që shiko se të ndikon të puna, ndërsa inxhinieria jetë shumë i pavarur, gjen punë më letë, thonë. Dhe është të vërtetë, patën me rastin e familjes tonë, ashtu ka ndodhur. Era, e di Jemi çfarë mirë mendoj ashtu. se është e vërtetë? E vërtetë është momentin që ti do shumë një gjë, edhe nuk ka rëndësi se çfarë është ajo gjëja. Pra ti tani je duke bërë aksesor dhe nuk ka lidhje fare, mund të ishe sot edhe pa universitet fare dhe prapë të ishe shumë suksesshme në gjën që bën, sepse dija që ti do të bësh. E dëgjuam. E aprovon, e aprovon. Nuk ka gjë, është mos e normale. Se më iku nga këtu prandaj. Por Është gjithsesi, mendoj që ti e treguar shumë e zgjuar sepse ke ditur të ndryshosh rrugtimin tënd shumë shpejt. Edhe mund të kishin kaluar vite me radhë dhe mos ta kishe gjetur veten. Edhe dua të kuptoj kush kanë qenë inputet që kanë bërë ndryshimin më të shpejt. për Pra, mua, lënien e inxhinierisë. po, për mua ka qenë shumë e avash. Mund të duket shumë shpejt një vit, po për mua ka qenë vit shumë i vështirë. Kur vjen nga Rrethet, unë vim nga Elbasani, përballja me Tiranën nuk është as pak e thjeshtë. Dhe ta mendosh që unë kam pasur motrën, ndim, domethënë kam pasur shumë probleme që shoqet e mia, jo shtëpia, jo nuk kam jetuar në konvikt, domethënë kam pasur gjëra nga këto anë shumë të thjeshta. Por gjithsesi
është shumë e vështirë. Është edhe me karakter. Unë jam karakter shumë i butë. Domethënë nuk kam ndonjë guxim shumë të madh apo të jem rrafur me jetën. Domethënë në atë vatrën familjare të ngrohtë që jam rritur me shumë dashuri. Dhe në momentin që përballesh me një jetë shumë të vështirë si inxhinieria, është jam ndjer, po ta them shumë sinqerisht, ka qenë viti ku un jam ndjer më e paaft se kurrë në jetën time. Dhe kjo ka qenë një gjë që un thash, jo vetëm që do më hyj në punë, po po më ndalon të bëj shumë gjëra. Se kur nuk ndihesh mirë me veten tënde dhe ti shkon në mësim dhe përballesh çdo ditë me situata shumë të vështira, nuk do shumë kohë që ta lesh. Dhe prandaj them që ka qenë për mua vit shumë i gjatë, sepse më është dashur shumë kohë të jepja forcë vetes. Dhe i thosha që edhe ky semestër, se do e kaloj dhe këtë, do e kaloj dhe këtë, derisa pastaj nuk mbajti më dhe nuk e kalova. Po, jo, është shumë interesant se si harku kohor është ndryshëm kur ti e përjeton vetë dhe kur e sheh tjetri nga jashtë. Unë kur më thua një vit, them, sa shpejt pas ka qenë era si era, që Pam. për një vit ka arritur të kuptoj që kjo gjë nuk bën për mua dhe unë duhet se s'bën të shift në i drejtim tjetër, sepse ka individ dhe janë të shumë të cilët e mbarojnë ashtu dhunshëm, të frustruar psikologjikisht, mos them dhe fizikisht se organizmat janë shumë të lidhur elementet me njëri tjetrin, dhe pastaj kur shkojnë në një moshë 40 vjeçare akoma nuk e kanë gjetur veten e tyre. Dhe prandaj unë mendoj, pavarësisht se ty të duket shumë ngadalë, unë mendoj se ti e ke arritur qëllimet shumë shpejt era. A shpresoj që Dhe po. për tua është shumë interesant prap se çfarë sheh ti te vetja jote dhe çfarë sheh tjetrit te ty. Ti thua ka mungesë guximi. Era, në çdo gjë që ke treguar që ke guxim të jashtëzakonshëm. Se në fund fare ne nuk jemi në luftë që të marrim shpatën apo pistoletën dhe të luftojmë. Në ditët e sotme guximi është pikërisht të kërkosh çfarë është e duhura për ty dhe çfarë të përmbush dhe të plotson. Dhe Ashtu duke është. qenë këtu, duhet më flasësh më shumë për pasionet e tua. Edhe sot që ti je lirë dhe bën gjithçka që do dhe dëshiron, na i trego dhe ndaj ato me ne. Po, kanë kaluar 7 vite praktikisht, besoj. 7 vite duhet jem bërë diku, që kur kam lënë atë shkollë. Dhe unë kam tentuar në shumë gjëra, si person me shumë pasione. Kam pasion kafshët, kam pasion pikturën, kam pasion qëndisjen, modën, muzikën, nuk kam zë, por këndoj se me shumë pasion. Do më thënë, më pëlqen shumë çdo gjë, kërcimi, më pëlqen zbruktaria. Unë nga s'kam kërkuar në Tiranë që të bëj një kurs, që të mësoj të bëj gjëra vetë, poçarinë. Kur ta hapim ne. Po kurse duke ti është afroshit, Tezana. Jemi të hapur për këtë dhënë. Presim kushdo që do të mësoj, mund të vijë edhe të marrë dije sa të dojë. Ja që e mësova dhe një që tjetër këtu, shumë bukur. Do flasim prapë mbas live. Do më thënë, më pëlqejnë shumë gjëra dhe kam provuar realisht shumë gjëra. Pastaj, unë mënyra si i menaxhoj le të them këto pasionet si i kam menaxhuar ndërkohë, është me prioritetet në periudhat e ndryshme të jetës. Për shembull, një farë kohe u ula dhe fillova të mësoja të pikturoja. Un kam pasur dorë që fëmijë, por më shumë nuk është Ana. Po, ja këtu jam, po pati një shkëputje, me doa se më shkëputje ti dhe jonë. Jemi këtu, jemi okej, mund të Okay. tësh. Dhe po thosha që unë pasionin më të madh kam pikturën, ajo është gjëja që më pëlqen më shumë.
besoj tek pasionet. Pastaj kjo pjesa e krijimtarisë, aksesorëve apo e krijimit të rrobave, se unë deri para se të karantinoheshim, që të mbylleshin gjithçka, ndiqja një shkollë për fashion design dhe sa kisha filluar të mësoja të bëja rrobat e para, do më thënë tek tjeri, dhe ajo ishte ëndra ime e bërë realitet, që u la për gjysë, dhe ta shtë do vazhdojnë sa të hape, prapë ku finë, kur i thonë. Dhe pasion kam natyrën, jam person me shumë, shumë pasion, më përqem praktikisht çdo gjë, e bukura, dhe unë, mendoj që pasioni më i madh është që të mësoj. Do më thënë, unë dua të mësoj shumë gjëra, dhe gjëra që nuk kanë lidhje me karakterin tim, apo me gjëra që unë them, okej, do më hynë dhe një ditë në punë, kjo gjë, se për shumë më basis drukëtaria, në qofë se unë ulem ta mësoj, nuk është se nuk e di se sa mund të më hynë realisht në një ditë në punë. Po, si profesion për të mësonë ca detaje dhe ca gjëra... Po, unë besoj që nga çdo gjë, unë edhe nga fakti që kam bërë shumë punë të ndryshme, kam mësuar nga çdo punë, kam mësuar diçka. Nga çfarë do lloj pune, dhe kam bërë. Dhe duket që ti të gjithë elementet që ke mësuar nga punët e tua, ke filluar t'i vësh në funksion të idesë të më. Po, absolutisht. Mendoj që kjo është një pikë shumë e fortë e imja. Në më thënë, unë të puna që kam ndenjur, kam mësuar pa fund, praktikisht kam mësuar çdo gjë që un po ja panurit. Që te krijimi i websajteve, që nuk kam mbaruar asnjë lloj shkolle, nuk kam lidhje fare me asgjë. Më kanë ndihmuar shumë kolegët e mia me dizajnin, më kanë rrafur syrin, domethënë më kanë ndihmuar te pjesa e fotografisë, tek çdo gjë praktikisht, te mënyra se si un flas me klientin. Për mua pika ime fortë, shiko, nuk është se kur bën një biznes, tani gjërë, neve nuk po shpikim gjëra. Jo. Janë gjitha të bëra, klienti ka mund të zgjedh ku të doj. Pika e fortë që mendojnë se kam, jo unë, po që duhet kjetë çdo biznes, pak të, sidomos këtu në Shqipëri, që është shumë problematike për mua, është shërbimi klientit. Dhe më thënë, ti duhet të dish, klienti është mbreti, tamam, duhet të dish ta trajtosh shumë mirë atë klient, ta dëgjosh. Dhe kjo mendoj që është diçka që mua ma kam mësuar shumë, shumë puna ku kam qënë. Në base nuk do të dija ta bëja njësoj, nëse nuk do... Por do eksperimentoj dhe do provoj kush ishte metoda që funksionon më shumë, kam përshtypje. Unë dua të të bëj një pyetje, ku e sheh ti të ardhmen, se e përmendë pak këtë pjesa e stilimit. Domethënë, kush e ardhmja jote era? Domethënë, dakor, po bën disa aksesor tani, por unë shoh që ti je shumë e shpejtë, edhe ky nuk është, ky është vetëm një detaj mini i ëndrrës së madhe. Shumë e vërtet. Unë ndroj shumë, sepse mendoj që njeriu nuk ka limite. Prandaj, në base jam edhe kaq ndrimtare. Do më thëmë, për mua, është, nuk ka asë qëllë, nuk është limiti asë që. Unë e shikoj Anurin si brand. Po të regojëm as pak modeste. Po e shikoj realisht si një brand. Visione. Që të ofroj që tek pjesa e aksesorëve, që unë për njësë me këtë, sepse unë ka që kam sot mundësit që të bëjë, se gjithçka do investim. E shikoj tek një brand jo luksi, por tek gjëra shumë të veçanta. Mendoj që nesër pas nesër të fus rroba, dhe prandaj janë gjëra që un po i mësoj vetë, se mbase nuk i bëj un personalisht, ose në fillim un e nis, por un jam një person që duke e pëlqyer shumë pjesën e menaxhimit, dua me patjetër ta njoh punën, që pasaj mos bëhem si ato shefat që kërkojnë gjëra ku nuk e din biznesin. Me të gjithë më rëndësishme. Është shumë e rëndësishme të njohë çdo proces. Po, shumë e rëndësishme. Të njohë çdo gjë, ta nis vetë, dhe pastaj kur të filloj dhe të rritet anuri, aty ku unë dua që të shkoj, unë të di të kërkoj llogari, të di të zgjedh personat më vonë që do vinë
të punojnë, do më thënë t'japi kontributin për anore. Por e ardhja vizioni im është do më thënë jam të mesit të ndrymtare. Edhe kësaj mos ndalosh asnjëherë, se e para është e vetmja e gjë pa pagesë, e dyta e the vetë nuk ka limite, kështu që Në ndërro sa më shumë. Era mua më ka ndodhur shpesh të takoj moshatarë të tu, në fakt pa paragjykuar ka nivele të ndryshme edhe zhvillimi edhe arsimimi etj. Nuk është gjë e rëndësishme për mua, por unë personalisht vetë kam vërë një mungesë shumë të theksuar, dëshire, pasioni edhe guximi. Edhe unë dua ta shoh si e sheh ti bashkëmoshatar. Si sheh, se mbase unë i shikoj në një prizëm tjetër për shkak edhe të moshës se janë 10 vjet më shumë praktikisht, por ndërkohë dua ta di këndvështrimin e një bashkëmoshatari, që ndërkohë ka marrë shumë iniciativa vetë. Ta përshëndes pak vllajt, se sa po Po. hyri. Pas edhe një vla. Pa, një tre fmi. Atëherë, brezi im, u të pak më flasë për moshatarët, 25, 26 edhe 24, ne jemi shumë të parazgjuar, Pesana, si tek pjesa, se kemi disa nofka që ju rini gjithë ditën në telefon, merrni gjithë ditën me Instagramin, me rrjetet sociale, nuk lexoni më libra. Po jo domosdoshmërisht këto janë gjërat këqija nëse ti di ti menaxhosh mirë. Domethënë unë realisht për shkak të punës që kam, ri gjithë ditën në telefon. Dhe duket mbase ndonjëherë sikur rri më shumë se sa ç'duhet, por është e vetma mënyrë shumë kam për ta çuar përpara punën time. Sot i ke të gjitha mundësitë me internet. Për mua është metoda më e mirë për të marrë informacion. Është metoda ku ti mund të mësosh gjithçka, realisht gjithçka nëse di të kërkosh. Dhe mendoj që brezi jon di të kërkoj, mbase është pak pesimist sepse jemi në një mosh si i thon, as mish as pesh, domethënë kemi mbaruar shkollën, nuk dim ku të shkojmë, nuk kemi mundësi shumë, sepse janë, kur shkojmë për një intervistë pune, të kërkojmë vitet e eksperiencës. E Dhe ne vërtet. jemi të ka jo mosha që nuk kemi as vitet e eksperiencës. Do më thënë, është një fazë, ti e ke kaluar dhe është një fazë ko gja e ngataruar e jetës, besoj unë. Për mua ka qënë mosha 22-23, do më thënë që kam eksperimentuar shumë, por me duaj që duhet të jenë po pak më guximtar dhe pak më me pasion, duhet të kenë më shumë pasion e njerëzit në përgjithësi. Unë jam më shumë fat sepse rrethoj veten nga njerëz që unë njoh njerëz të tillë për të cilët po flas që kanë këto karakteristika. Kam shumë shoqe që kanë hapur, domethënë që hobit e veta, po përpiqen t'i kthejnë në një biznes. Pikturën, muzikën, domethënë shumë gjëra hobi tamam pasione që po Po, përpiqen, por po ndërkohë. janë njerëz që janë me pasione, domethënë duhet ta ndjesh me vërtet që ti do të bësh diçka. Unë personalisht kam pasur pavarësisht punëve që kam bërë, nuk është se e kam gjetur veten, nuk e kam parë dot veten, ta them më sakt, duke bërë karrierë tek një punë. Do më thënë që të them, okay, tani unë jam shumë mirë këtu, më pëlqen dhe do përpiqem të ngjitë shkallët e kësaj korporate, e kësaj organizate, quaje si të duash. Dhe nga kjo kam dalë, do më thënë që okay, unë duha të kem pa tjetër diçka time, se aty e gjej veten më shumë. Ndërkohë që pjesa tjetër duhet ta ushqej veten me dashuri për të ardhmen. Kjo Se është ja këtu se doja të pyesja eksaktësisht, domethënë, në këndvështrimin tënd, nëse ja supozojmë jemi edhe karantina është një periudhë e tillë, gjumi total, domethënë, edhe depresive në një formë apo tjetër, mendimesh negative etj. Ku duhet ta gjejnë spuntën të rinj dhe jo vetëm kushdo praktikisht, për të patur prap, për të ndjerë të gjallë dhe për të patur pasion jetë. Ku mendon ti se duhet ta gjejnë, mbase me eksperiencën tënde personale?
mendoj që duhet ta gjen tek e ardhmja. Frika ime më e madhe, ose ta gjen te frika, ta them ndryshe. Është koha. Unë mendoj që koha i kanë shumë shpejt. Dhe unë e kam të merë që ta gjej veten në x mosh dhe të them si nuk e bëra këtë, si nuk e përpoqa ta bëj një herë një biznes time. Dhe kjo është ajo gjëja që më shtyn. Nëse nuk i shtyn pasioni, le të shtyj frika, të përpiqen të shtyj frika. Do të Që thënë të gjithë gjenë një cilës zgjedhje të mirë për veten e tyre. gjenë një sjedhje, sepse njerëzit duhet të përpiqen ta njohin veten, sidomos në moshën time, duhet të përpiqen shumë që të njohin ku i kanë pikat e forta, ku i kanë pikat e dobta dhe të punojnë mbi këto gjëra. Nuk është e lehtë as pak të gjesh veten, por është gjëja më e mirë që mund t'i bësh, se ti je vetë në fillim, që neve jemi shumë të dikuar nga fryma familjare. Po. Domethënë, nëse ti je rritur me idenë që unë do bëhem mjek, se këshumë, se e kam gjithë së familjen ti me mjek për shembull, se po marr një profesion të tillë, nëse ti nuk e kemi pasion dhe ti bëhesh mjek, do përfundojmë nesër pas nesër me një mjek në punë që nuk do dojtë ja di fare. Që E ai me vërtet. vërtet ka mbyllur shkollën, por nuk ka fare pasion edhe pjesën e humanitetit pastaj. Kështu që duhet të Era. gjesh. Pa. Jo, mbarojen. Jo, se thjesht më ka ardhur një pyetje tjetër në Po, mendje po. që dua të ta Jo, bëj. vetëm duhet të kërkosh, duhet të kuptosh veten. Këtë mendoj. Kjo është gjërata më e mirë që çdo kush mund të bëjë vetes. Dhe tu duhet na japësh disa hinte se si mund ta kërkojmë më mirë veten. Si ke vepruar se gjithmonë ndaj me eksperiencat personale, jo detyrimisht funksionojnë për këtë do. Po, kjo është, unë kam lexuar shumë, kam lexuar, kam dëgjuar podcaste, kam dëgjuar gjithë të personat që kanë emër, është një Gary, se emri nuk ja shqiptoj dot, Tony Robbins, domethënë kam dëgjuar që të gjithë. Dhe thosha, po. Por nuk kanë funksionuar për mua. Do më thënë, njëri ka një gjë që, do më thënë, okej, okay, gjion për një farë kohë, pastaj mua më bëhen të lotë shumë. Dhe e kam gjetur, Zoti nuk më ka dhënë shumë aftësi të kështu, që shiko, ti ke muzikën, për shembull, ke zë dhe dije që do kesh këtë. Dhe përpiqu te kjo. Mua më ka dhënë vullneti dhe për këtë jam shumë e lumtur. Kjo është gjëja më e rëndësishme në jetë. Unë mendoj që Një po. nga më Kështu që me shumë vullnet, jam ulur dhe unë kam një blog. Domethënë të paktën tani jam shumë e qetë, por nga mosha 22 besoj, jam ulur fiks me idenë që unë do ulem dhe do kuptoj veten time. Ku jam unë? Realisht kam shkruaja. Ku jam unë tani, ku dua ta shikoj veten? Dhe jam përpjekur sa më shumë që të kuptoj edhe ndryshimet që bëja tek vetja. Për mua ndryshimet vijnë nga gjëra të vogla që neve bëjmë çdo ditë. Domethënë, kjo është çelësi i gjithçkaje. Unë nuk kam qenë kurrë një person mëngjesi, nuk zgjohesha dot. E kam kthyr veten shumë sepse nuk funksionoja dot në darkë, nuk jepja në darkë dhe më duhet të punoja në një orar të ditës, por duke u zgjuar në mëngjes vonë dhe duke mos punuar në darkë, nuk më ngjeleshin aqë orë për të punuar për të dhënë në ditë. Kështu që me shumë, po shumë përpjekje, kam filluar zgjohesha në mëngjes dhe të punoja. Thjesht vullnet, nuk ka formulë, nuk ka formulë, çdo person është i ndryshëm. Unë vllajën e kam 4 ditë më të vogël dhe tani do të them kur flasim që bashkëbisedojmë, i them që ti neve nuk jemi fare të ngjashëm në karakter, kështu që ti nuk mundet dot që të bësh të njëjtat gjëra, të ndjekësh njëjtën vijë që kam ndjekur unë. Duhet të përpiqesh me dëshirën e mirë për të thënë që unë dua të arrij këtu dhe si do e arrij unë këtë gjën. Sot në internet gjen çdo person, gjen njerëz shumë të ngjashëm me karakterin tënd. Unë këtë kam kuptuar. Unë gjithmonë kam menduar që kam qenë shumë introverte, që nuk kam, domethënë nuk më ngjiste me njerëzit e tjerë e tjerë.
Dhe ta një gjithë veten me shumë vajza që janë kreative si puna ime, që kanë një të ngudzim si unë, në më thënë që kanë lënë gjithë shka për të ndjekur ëndrën e tyre, dhe kjo më bënd të ndjem shumë mirë, dhe me ato, në më thënë, ti diskuton dhe thua, wow, pas kemi pasur të një të në mëndje, pas kemi bërt një të gjëra, në më thënë, pra nuk Pa. është ta ishe vështirë, se për gjitha personat e tjere kam bërë, Diku mund të bërë era kam gjitha lexuar një punë. shprehje që thoshte rrethoje veten me ata të cilët ti që kur i shikon e kupton që janë si ty. Edhe kjo është një nga gjërat më të rëndësishme në jetë, besoj unë të paktën, që ti do të jesh e parë me njerëz pozitiv, e dyta me njerëz që të japin dhe ti mund të japësh, pra i jep dhe merr, edhe këto sillen ndryshime në realitetet e njerëzve. Përmend edhe faktin që ndryshimet ndodhin çdo ditë, edhe shpreha shqiptare që kam të vështirë të ndryshoj, nuk është e vërtetë, sepse njerëzit nuk është e vërtetë. Unë e shoh veten të ndryshoj për ditë vazhdimisht, mos them ndonjëherë ndodhen qintën e sekondës ndryshimi, sepse mund të jetë një input shumë i shpejtë. Era, unë duhet të prezantoj personin që kam të ftuar nesër dhe ti do kesh mundësinë më pas të na japësh një mesazh për ti sot. Duhet të jem shumë realiste, unë jam shumë impresionuar që një vajzë kaq e re dhe kaq modeste na ka dhënë në 1 orë kaq shumë mesazhe brenda. Dhe të falenderoj jashtëzakonisht shumë. Mua më ke dhënë një pozitivizëm dhe një energji që pasionet që mbase kjo karantina po na i venit pak të rikthejmë prapë. Nesër, Faleminderit. Era, unë do kem një arkitekte shumë të njohur nga Kosova, shqiptare nga Kosova, ka emrin Blerta Vular Rizvanolli. Unë nuk do të them asnjë detaj më shumë, sepse për ata që ja din emrin e din shumë mirë se çfarë ka bërë, çfarë po bën edhe çfarë krijesa është jashtëzakonshme ajo krijon. Që nesër do kemi një bisedë tjetër me një vajzë tjetër, se me sa duket unë kam vetëm vajza në emisionet e mia. Era, ke mundësinë të mbyllësh takime me panën me një mesazh për mua dhe për të gjithë që na dëgjojnë tani. Falënderit shumë. Shumë faleminderit edhe dy Pezana. Unë nga çdo live që kam ndjekur, kam njoftur shumë njerëz që tani ndjek dhe me siguri edhe personi që do ndjek nesër, më kanë dhënë një frymë pozitive. Mesazhet, kjo ishte pyetja që unë e kam parë tek çdo person edhe e kam, do të thon thosha, o bëbo, duhet t'jap edhe unë një mesaj. Do më thëmë, ndërkoj që mua më duke vetja shumë e vogël, do më thëmë shumë e re, për dhe në mesaj shumë kumë t'i plota, por një filozofi jetë që unë ndjek, që do doja të ndaja me të gjithë, është që gjdo gjë që neve kalojmë në jetë, është e përkohshme. Si situatat e mira, si situatat e këqija janë të gjitha të përkohshme, dhe situata ku ne vendodhemi aktualisht, është e përkohshme dhe gjithçka do të kalojë. Njeriu kudo që ta vësh, përshtatet. Ne vetë thjesht duhet të përshtatemi momentalisht në kushtet në të cilat ndodhemi dhe pasi të dalim nga karantina do të përshtatemi me disa kushte të reja dhe jeta do vazhdoj. E vështirë, jo e vështirë, prapë do kalojnë gjërat. Dhe thjesht pozitivitet, duhet ta marrim jetën me shumë dashuri, se vetëm një jetë kemi, edhe jeta e përkohshme është, nuk është Të njerë duket Pas. shumë i gjatë, por është shumë e shkurtër. Kështu që Faleminderit duhet të gjithdojmë gjithdo ditë jetës. Le të gëzojmë Falenderoj ditën edhe unë. e shkëje. Pafshim të dyja. Mirë Ciao, pasim. faleminderit shumë.